Ditë gjykimit të Allahu Teala do të shohësh besimtar dhe besimtaret, burrat dhe gratë besimtare do të shihni se kanë me pas nurin përpara edhe në anën e tyre të djathtë, me dritë. Pse është me rëndësi përmendja e dritës për besimtar në ditë gjykimit? Vllazën, ditën e gjykimit, secili njeri, secili person, pejgamber qoftë, besimtar qoftë apo pa besimtar, që të gjithë pa përjashtim do të kalojmë mbi urën e Siratit. Që të gjithë. Ura e Siratit është mbi xhehenem. Veç paramendoni veten e juaj. Do të ecë në një urë që është më e hollë se kimja e flokut dhe më e mprehtë se maja e shpatës. Dhe ti je detyruar me ecë mbi të. Dhe është terr i madh, nuk ka dritë. S'ka reflektora, dhe s'në drita që po kalojnë njerëzit tonë përmi xhehenem. S'ka dritë, vëllazë. Është terr i madh, është tym i madh, është trishtim i madh, vetëm bërtimet kemejni, erën e xhehenamit, le tarawun al-jahim, thumma le tarawunha ayn al-yaqin, tha Allahu keni me pa xhehenamin, ditë mahsherit kur të na sjellin me laçat, me 70.000 zinxhir, nga secilin zinxhir nga 70.000 melek kanë me ngre, le tarawun al-jahim, keni me pa xhehenamin, thumma le tarawunha ayn al-yaqin, pastaj keni me pa me sytë e juaj. Veç paramendo, mes dy kulmeve me talon një dras, 20 cm, 30 cm, edhe me thonë hajtë kalot qëtu në mes dy kulmeve. Që kështë e vonë? Tutat kishtë rok, mos po bi poshtë, mos po sakatohëm. E paramendo të është ditën kur kime kalu mbi xhehenem, poshtë xhehenemi po të pretë. Xhehenemi, i cilin nuk e ka fundin e letë, është shumë i thellë, të gjithë do t'i përbije. Dhe zjarin e ka që i djeg gurzit dhe njerëzit. As me naft, as me drum, as me plin, as me gaz, as me kurgjon nuk vez dhe xhehenemi. Guri është lën djeg se xhehenemit. Edhe njerëzit. Allah na ruaj për xhehenemit, ja Rabbi. Veç kujto momentin. Të gjithë kena me kalu, edhe pejgambert, edhe unë, edhe ti, edhe kret, edhe besimtarët dhe pa besimtarët. Besimtarët me lejen Allah, që ta që Allah pju garanton që tyne që kom ju dhonë juve dritë, nur, që ta kanë me e kalu. Ka thonë pejgamberi e sëmë, kur ta kaloni urën e Siratit, ka me pas për njerëzve të cilët kanë me e kalu në shpejtësi të vetimes. Sa ma i fort imani, qaq friga do tjetë më e vogël dhe shpejtësia do tjetë më e madhe. E më skujtoni 10 metra, 20 metra, Zoti e di sa është ajo urë e gjatë. Ka për tyne që e kalojnë, ka thonë si kur shpejtësia e kalit të shpejt. Ka për tyne që e kalojnë vrap. Ka për tyne që e kalojnë duke ecë. Ka për tyne të cilët e kalojnë qka tu zhagu. Ata që e kanë këtë nur, Allah që pjo premton, si të ki nurin e imanit në këtë dynja, ty ka me të nimu në atë dynja në ditën e territ, tu e kalu Siratin. Nëse s'ki nur të imanit, dritën e besimit, se kit, imanit, në këtë dynja, nëse Allah s'ta ka ndryqu rrugër për me njëf Zotin tënë, ta din se dritat i kitë shimta dhe në atë dynja. Ati që Allah ja ka fik dritat e nurit, imanit, në këtë dynja, a i ka të fikta dhe në atë dynja, dhe a i s'ka me dit ku kam i shkel koma. Se në të folë për një sent shumë të holë. Dhe këtë në hadithet bega mesëm, jo lafet plegjve, që do të kalem mbi xhehenem. Se Allah i po thot, le të ravun në ha ajnë al-yaqin, keni me pa me sytë e jujt shumë qartë, pa përshkrim tjetër kuj, me sytë tonë kem me pa xhehenemin të poshtë. Wallahi o ditë e trishtimit madh, wallahi, me ditë njerëz, tamam, me besim të fort, se çka po na pret, shumë knatësi dynjasi kishim eliminu vllazë. Jo haramet, që ka thonë Muhammed e sa me ditë unë çka di, me ditë ju unë çka di, kishit me qajt dhe kurs kishit me kesh, se e ka pa Resulullah s.a.s. xhenemin natën e Mirajit. Me po ne mashtrohemi mas kësaj dynjaje të shkurt, dhe harrojmë Zotin tonë, të mashtruam mas
bukurive të përkohshme të kësaj dynjaje. Dhe në fund e she, asnjëri se mor me veti, që të gjithë shkuan me një qefin. Qefin pa gjepa. Pa mundësi me marrë diçka me vetë, as shtëpi, as mall, as kerr, as tokë, as evlat, as gru. Kërkush vjen me ty në varr. Do të jesh i vetëm.